Atë kam thënë do një herë, atë kam thënë do një herë se dua të vdes në pranverë bashkë me ty, përkundur në një shtrat qilarës, varur në degën e një lisi plak, kur të mos kemi më fuqi për të vrapuar, kur të mos kemi më fuqi për të vallëzuar, kur të mos kemi më fuqi për aventura, kur të mos mundim më ta bëjmë. Vetëm dielli do të na ngroh fytyrat, puthitur nga fryme njëri tjetrit. Unë e kam provuar një herë. Te kasolja në mal, sa po kishte shkryrë dëbora, dhe pemët i kishin zënë ethet e pranverës. Dekja kishte shi eksituese, të athët, si fryti endi i papjekur. Apo, më mirë t'i lëmë krehasimet romantike. Si sex. Bravo, e ke lezu shumë bugu. Zëri krijuese dhe letrare nga Apsirë Shqiptare i ka dhënë formë poezisë dhe ka luajtur një rol emancipues. Vargjet e poeteve shqiptare mishërojnë guximin dhe dëshirën me një thirrje të fuqishme për ndryshime katalizatore në Shqipëri. Këto janë dëshmitarët e periudhave sfiduese, kapërcimi i sistemeve politike për të ardhur të lira nga një shoqëri e mbytur në një shoqëri emancipuar. Në ditën botërore të poezisë, ditën kur reflektojmë mbi fuqinë e gjuhës, kemi të pranishme të ftuarën tonë speciale, gruan e gëzimshme të letrave shqipe, poetën, studiuesen Rita Petro. Poezia e saj i këndon kënaqësisë së parezistueshme të jetuarit jashtë tabuve, një poezi tejet provokuese e cila ka të rrequr gjithmonë vëmendjen e lexuesit shqiptar, duke krijuar kështu dhe një identitet të saj. Gjithmonë kam dashur që në librat e mit shikoj të sjell se poeti duhet të sjellë një lloj sistemi poetik. Nëse ti bën vetëm 5 poezi të bukura, unë mendoj se nuk e bër gjë. Nëse nuk sjell një filozofi tënde jetësore, sepse ajo është e cila ty ta ndryshon edhe të bën të mendosh dhe të futesh në thellësi. Sepse 5 poezi të bukura edhe një njeri edhe pa qenë poet profesionist ose shkrimtar profesionist mund t'i bëj dhe ti mund t'a bitësh. Mund bjesh në dashuri e të bësh poezi të jashtëzakonshme që mund mos i ketë bërë dhe një poet. Por ato janë prapë, janë 5 poezi, nuk është identiteti. Edhe kur themi që Lazgushi e Shqimat ose Dritroj ose Kadarea, po mi gjeni, ata i kryun sistemin e vetë poetik. Dhe pasaj, po, këta poetëm dhe kanë djekësit e vetë. Dhe mi disturin djekësve del dikush që del nga e rruga dhe kryon sistemin e vetë poetik. Dhe vetëm kjo është më shumë që unë pak të kam dashur që sa herë të botoj një libër të kryoj, se që ndodhi pasaj dhe me poemën Vrima, e cila është ndërmjetme midis poezisë time lirike dhe aty ka rëfim, dhe prandaj njerëzit u çuditën dhe e sulmuan se mendojnë që këtu s'ka diçka lirike, s'është poezi lirike, sepse ajo është poem, ajo rofente, ajo kishte personazhe. Dhe nga poema pasaj kalova ke proza, do me thënë, i kam bërë shkallë, ato kanë arë spontanisht, jo se unë i kam menduar, por që se cili libër ka sjell një gjë të re. E kujti preu për poezinë rrugaqe, rrugëve, biletra lind prej dobiqve të jetës, me sujra gjaku, erdjer se një lasperme, rrugëve belbëzohet, puthet, fishkëlehet. E kujti preu për poezinë e çmendur, që vjedh goj, sy, pushton shpirtra, çfe mërqe ajo që e nxori nga mitra, e cilit burë, zemrën, nuk ja rëmbeu shtriga. Në salën që është zmrit yje vezullues, me se aureolash kristalin në për kokë fisnikësh, apo stofat e lara në arë, aty mes magjisë për alore që ndriçon çdo hën, aty ku muzika dhe përton dhe zemrën më tirane, aty kërkoj me unë sytë e tu të prekin të mitë. Ata syshe më dritërojnë qenjen, por në titën kokë thehen në barku shpirti qenë që ci. Ata sy që flasin fjalë zemre, ata sy që s'mund të gjesh të gjdo njëri.